Përshëndetje të gjithëve. Nëse kërkoni një pizzë të shpejtë, atëherë jeni në recetën e duhur. Kjo është një pizzë që vetëm 10 minuta punë kërkon dhe bëhet për të konsumuar. Është një pizzë që përgatitet në tikan. Jo vetëm është e shijshme, por dhe shumë e shëndetshme. Pasi sasia e miellit është shumë e pakët. Në një tikan që nuk ngjit, duhet të shtojmë vaj ulliri sa të lyhet gjithë sipërfaqja e tikanit, baza e tikanit. Në një tas të hymë 2 vezë, shtojmë gjysëm luke me kryp, luk qaj natyrisht, i shtojmë edhe 2 luk vaj ulliri, i grim pak piper të zi, i bëjmë një përzierje dhe më pas të i shtojmë përbërësit e tjerë. Shtojmë një gotë jo plot me qumësht, vazhdojmë ta përzijmë pa ndërprerje, shtojmë një gotë me tërshër, gotat që po përdor janë të gjitha 200 ml-she. Vazhdojmë të shtojmë 2 luk me miell, si u thash edhe në fillim të videos. Kjo pizzë është e shëndetshme pasi sasia e miellit është shumë e pakët. Ka vetëm 2 luk të gjellës me miell dhe pjesa tjetër është tërshër. Mielli është për ta lidhur më shumë vezën, tërshërën dhe qumështin. Shtojmë edhe lukën e dytë, nuk ka nevojë për fryrës kjo pizzë. Pasi është veza ajo që e bën të butë brumin e saj. Masën e përgatitur e shtojmë në tikan, i cili është nxehur plotësisht. Punojmë jo në temperaturë të lartë, por në flak të ullët po punoj unë. I vendosim kapakun dhe vetëm 2 minuta do nga njëra anë. Presim 3-4 feta proshute, i presim në pjesë të vogla. Edhe disa domate pomodorini i ndajmë në 2 pjesë. Pastrojmë thikën. Dhe vazhdojmë të presim të gjitha domatet radhë. Ndërkohë brumi i pizzës skuqet nga njëra anë, ne i kemi bërë gati përbërësit që do mbushin pizzën. Si e shikoni, ka filluar të marrë ngjyrë të kuqe në për anë. Nuk ka ngjitur. Futet spatula. Në këtë moment do ta kthejmë nga ana tjetër, që t'i bëjmë një skuqe edhe nga ana tjetër. E vendosim nga ana tjetër, ka që skuqe është ok. E lëmë të gjithë si përfaqen e skuqur me salcë tomateje. Të veprojmë një loj si që mbushet një pizzë. Unë do sillë mënyrën më të thjeshtë dhe të gjithë i kanë këto përbërës në shtëpi. E hapim gjithandej salsën e domates. Më pas e mbuloj me djath kashkaval të grirë. Nëse nuk keni djath të tillë, atëherë djath pice. E mbushim me ato fetat e djathit të picës. Edhe proshutën që prem pak më parë. Vendosim domatet pomodorini. Shumë pak djathësi për mbi domate dhe mbi proshut, që të bëhet ajo lidhja e mirë e pizzës, i vendosim kapakun dhe e lëmë vetëm 5 minuta. Për 5 minuta, si e shikoni, është skuqur pasi shkëputet nga tikani. I shtojmë si për borziloke, e kam hequr nga zjarri. Mund ta presim edhe në tikan, por me që është nga ato tikanët që e kërvish tika, atëherë unë po e vendos në një pjatë të madhe. E presim dhe është gati për të konsumuar. Nëse pizzat e tjera duhen konsumuar të ngrota, kjo pizzë shijon edhe e ftohtë. Ja dhe si duket pizza e prerë. Jo vetëm që të ngop kjo pizzë, por është dhe tepër e shëndetshme. Ju falenderoj që më ndiqni.